Të gjithë burgjet e vendit kanë ngritur një sistem karantine për të penguar deportimin e koronavirusit në qelitë të dënuarve. Kësaj mase do t'i nënshtrohen persona që shkojnë rishtas në burg si të dënuar apo të paraburgosur. Këta të burgosur do të vendosen në ambiente të izoluara, pra nuk do bashkohen me grupin tjetër për periudhën jo 10 ditë siç e parashikon rregulloria e burgjeve, por për një periudhë më të gjatë, 14 ditore, pikërisht për siguruar që të mos jenë një mundësi bartje të infeksionit për të dënuarit e tjerë. Në tjetër është parashikuar edhe krijimi i ambienteve të izoluara, në rastet të karantinimit të personave të cilët mund të kenë shfaqjen simptoma. Ndër masat që po zbaton Ministria e Drejtësisë për parandalimin e përhapjes së virusit në burgje, është edhe kufizimi i takimeve të dënuarve me familjarët. Është parashikuar për të krijuar mundësimin e telefonatave, pra ndryshimin e fashave të orare dhe zjatjes së minutazhit të komunikimit me familjarët. Është parashikuar që të futet edhe komunikimi Skype nga sistemi me familjarët. Kjo do të mundësohet qoftë nga ambientet e shtëpisë të familjarëve, dhe ndoshta në shkak pamundësie edhe brenda institucioneve dhe në çdo rast në mbikëqyrje nga autoriteti. Sipas shehit, familjarët apo avokatët që kërkojnë takime të burgosurit do t'i nënshtrohen kontrolleve shëndetësore, si edhe do të shmanget çdo kontakt fizik i tyre me persona të izoluar.